të dashur fëmijë, ju uroj të jeni mirë në shëndet. Tema për sot është krijimi i tunelit sensor. Materialet që duhen për të realizuar tunelin janë kutia e madhe kartoni, fletë me ngjyra, fije me ngjyra të leshta, fije me ruasa, ngjitës vinovil, ngjitës RL dhe gërshëra. Funksioni i këtij krijimi është që fëmijët të prekin materialet kur të kalojnë nëpër tunel. Me anë të prekjes, ato zhvillojnë aftësinë sensore. Kemi përfunduar tunelin.